i them fillon. Pa pse i bëni buzët këshu ju kur i bini fillit? Nuk është fill. Aha. Po çfarë është piano? Pse se njoh piano? Jo. A e di atë vallën në Karadakut? Po shpirt. Po lëre shpirt po fryj aty. Shkoj të pushoj, prej orës një një zetëm ke pru këto. Fryj. Ajo pa të zhumë jam. Jepi. Shkemi. Po, Elisabeta, jepi. Fitova, 3 muaj pa idiot. Po, kë kush është? E pashtë një pap, e të rojhja zvar, e futa si për biçikletës dhe solla këtu. General Gramafonin, të përshëndes, për ty është kjo. Ndale, ndale, nuk është nevoja, ndale, se qënë këdhe i lover. Ka pi, që 7 orë nuk po më lëshën. Mund të shkosh, rofsh. Dhe gjo, ma bëj pak atë valën e gjarëprit, të smerë pak djatë. Si e ke emrin ti? Faton. Oh, dëgjoj Faton. Faleminderit shumë për atmosferën që krijove, po mund të shkosh sepse kemi pak punë. Jo, jo, do shkojmë të dy, unë me Fatonin dhe ne të dy nuk kemi fare nevojë për urdhrat e tua. Hajde Faton mbas me, edhe fryj. Që kemi? Qa bëne? Mirë, unë mirë, mirë, hiqë ja po t'gjoj e qikë muzikë. A, diqove? E? Mirë, mbyllë e dërën dhe ikë tashë. Jo, mirë, mirë, vazhë dhe mbyllë dërën. Qa bëne? Bugur, a, kaloni bugur, dhe më. Ja, Alfredi, po e mbyllë dërën. Lap? Ku të me shku për pushime si vjetë? A, zësh, si vjetë, kësmet koftë, familjen, kamionet, shklap, e tu Alfredin në Turon, një muaj ditë dejtë, na vjen fruthi. Ajojojojojojo, rof shumë, faleminderit, po nuk ka nevojë. Mjafton, kalo vetëm për i drekë dhe vazhdoj jetën. Se vetë zak, po diqysh jena mërzit, edhe nuk jena po, mëti. Re, Rahmon, gjondja po jo? Po for Alfredin, nuk ka nevojë, po të them. Kanë nëshu gjonat, nuk janë mosim videt 90, kalon dhe me gjithë familjen, rrinë dhe 3 muaj, shpërfiturojshim komplet. Valave, mu ka vot të zoki, një farë lungë që... Me, drenjic? A, kësmet shokëm susën, kësa milin e afert, për të knoqëm. Elvira! Nyse, onë si vjetë këmë shku në dete. Në cilin dete? Atje brënës, mësë asaj kodrës. Nës, cilës kodër? Cilës kodër, o nës, ja di emrin bëla. Shkodra, ti? Na, nuk kena bes me lëmë shatin. O, ta bjeve di me ana me detin me te dera e shpisa, oj, këtë lojë. Veç ka zëbesh ti cilin uja, cilin zaldi, betër. Elisabeta? Unë këtë vit kam vendosur të bëj pushimet në Meksik, pasaj do këtem dhe në dërmi. Oho, gjë! Unë plave në gutësi, profesore, dhe normalisht nulqin. Nulqin? Pse mos të karare uma? A, jo, këtë gjë a keni zbulua ju turistat, po ha. Aha. A, më Lazli, po ti? Profesor, po... Po mendojmë të shkojmë njërë në Amsterdam se kemi ca punë të vogla atje për të mbaruar, edhe pastaj me këto mikun tim Lukmenin, do shkojmë në Kubë e do takojmë ca miqë të vjetër se kemi vite pa i parë. Pa me dhe një djarë tani në Loqana që me shkupe se nuk jem kunën me motive mollim ka marë. O, Lukon me marë, që ishba ko detin në Loqana qish? Kjera, ko detin në Loqana qish, ose që e kemi hekve në ki qefin e detit, marë, për na detit e kemi edhe ndimër ati. Thank you.
Angeles, Renata! Mirë ditë, Allah. E ndëruar profesor, të ndëruar kolegala, faleminderit shumë për fjallalar edhe për vëmëndim. Mas pari para se me kazu ku po shkoj, unë po kazu qysh kam rrish atje ku po shkoj. Kom leqës që telefonin këtu, edhe mas nëna kom shkarku aplikacionin e Gjira Fadal, se aty ma mirë, kejtë senet ma ngusht. Edhe po preki Ankara hotelin All Inclusive, kom gjithë aty, po du me shku, me pushu mishin edhe kocat, edhe atë brinin që ka thua i. Edhe mas anena, po preki pishin edhe, po hatë dynerat aty në plakave aty që më mbarojnë, edhe mos po bëj një serial tyrqisht, por me shti gratë shqiptarëve me kajka. Taj, loç! A, profesor, une si mjetë kismet dhe të nëstru. A ti për kam doa? Më ka zgjith të era ma e heshme për kalendarit turistik veror në Macedonis. Pim të shore të që. Taj. Oh, oh. Pire atë t'i ka mere më shëft, më ma erë më shkohi të shkohi. Ani me feqa! Korqa, po ti? Korqa, në korqë, se kemi i fejese. Oh, kush të fejohet? Po unë edhe Manuelka. Manuelka? A, kjo është aji i master shef. Emanuelka! Sara Shpirta, nuk e lam një bo surpriza? Po qa surprize, po hajde, fillo. Sara, shko në Viva Fresh Store edhe ble 2 kg patate, një salam, prese pas në ngatru letën, kajte. Sara, për ty, unë dashuri qka jo të zuqka, kam bërbese të të mbaj në gjirin tim në dimër dhe në acar. Pran me do të ngrosh edhe kur s'ka zjarë. Të lutëm, pranoje këtë redhkë që e kam blerë në argentari në robim, si simbolik të dashuris tonë. Sara, të kam gjankë, pranoj të fejohesh me mua. Mësoje përmendesh që të mos dalësh debil, para sy qkave të botës. Ka shkruar vetë, po ka emocione, shti me ju në. A, sërë befasie. Ti do të pranosh, a? Pranoj. Për ty? Da shi, zut qka je imi. Më putashe. Qysh? Këtu të tasha? Po puthe u burja, po që anabe puthe unë, puthe! Hajde mu puthe! Qe? O, je je pjene 5 euro, kape, mërë puthe si një e një, puthe! Ka shi, të tërë, jeni tëftuar në korqë. Po erdhët mirë, po së erdhët mirë. Jo, shfa të tërë në korë që të gjithë në dëqanë. Qysh, apo fejohë, të të na, unë të ju. E ka nga emocionet, presoqë. Zuka. Po? Qëpar më ndodhë? Azhë, vetëm sa pranoj Sara të fejohët me mu. Po unë? Qëka ti? Si ke thënë një për lidhjen tonë? Qëfar lidhje, moj? Si është puna, gjithë një loj janë. E di me këpo më gjanë? Me ledrin. Edhe i mohoj gjithë shka. Zhduku. Sara, unë dhe Zuka kemi 3 muaj që dalim shevrazi. Jemi puthur, ledhatuar. Nuk kemi lëngjë pa bërë. Ka të ndjë? Nuk u kuptoj unë tashi. Jo, hajgar është të bu. A po t'allem, thua, në fund belit, anë në majtë, ke një shenjë, duket si harta e Kosovës, e ke që nga lindja. A kanë të drejtë, Sara? Nuk u kam haritur deri aty. A, po qëfar bënin kur rjeni vetëm në dhomë? Apo shikoni digi shkendë? Po të për mu të gjoj veshët?
Sara, dëgjom, dëgjom Sara. Ja, ja, Zuka, ja. Bëu burr dhe tregon vërtetën. Vërtetën? Çfarë të vërtetë më? Ora çam dëgjoj me ishët mua. Sara, Sara. Je duhet të dëgjosh të lasi laf. Çuçi, mam. Ai. Pse më jona pse? Ha, mër Zuka e shkret, Zuka e gjor. Beson. Të shpëtova jetën, nuk jeni për njëri tjetrin. Ti je aktor teatri e ti, Zuka. Ajo është për filma indian, kupton? Ika të unë, Sara! Sara! Mirë, ra Zilja. Kolege, jo, Zilja nuk kërë. O, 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 urdhëra. Zilja! Kolege, ju faleminderit kjo për ju. Ah. Disa lule modeste për lulet më të bukur. Mirë. Sot do flasim për fizikën relative. A Zusha, sot e gjeta, po ora e fundit. Sot gjeta çfarë, bukur i Rahman? Me mojë të mësim dhe? Po për çfarë paguajmë unë? T'ju bëj për të qeshur? Ha? T'ju a bëj orën më atraktive? Hapni librat në faqe 900, kapitulli 82. O, mos ojtore, po nuk i kemi marrë librat. Mirë, hapni fletoret, nxirni strylapsat dhe unë flas, ju shënoni. Asa ato si kemi marrë. O ti, brev, më falë, të pyeti njëri? Nuk fole unë maj? Po kush foli? Elisabeta? Pse nuk ja njohën zërin Elisabetës? A më bëllë aty. Ka dole për mësus ko pëse nuk u bu numi. Po ti që nga e qudishme moj bret, po mbyllë e mi mbyllë. Regu. Ja, s'ka. As në regull. A ty trish, mos fol fare. Rrisi bret. A, shu dhe, tani. A, më ku e kam regjistër unë? Kisha regjistër? Ha? Apo ishe vetëm jana e dari kur erdi? Me sa mban mend Alfredi, nga përqendrimi i tij konsekuent. Nuk e solli regjistrin fare. Më fal, të pyeti njëri? Alfred, të lutem, shko në zyrë dhe më sill pak regjistrin. Po moja. E po ti moja u që ke çuditshme. Po unë t'kap tani prej flokësh e përplas nga dritarja. More vesh apo jo? Mos. Mosish. Aman. Dita ua, pëse këta para fundi qëfar ishte? A sysht, lutem, bajemi si misht mirë. A, mi kesha dhe mdajane, nuk e shikome? O, ja, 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 zemra, mu hap, mu hap. Muzika? Se i bukur është. Atë, me Bell Hall. Më prit aty. Ku? Ulu, ulu ke Zilja. Unë për vete po knaqem shumë. Për shembull, sot mëngjes, u zgjova mëngjes edhe po shikoja diplomat aty tek muri përballë krevatit. Dakor, nuk jam e pasur, po ama ndjem krenare. Po ju për çfarë ndjeni krenar? Ha? Çfarë bëni kur hapni sytë mëngjes? Rrini ashtu, ulu krevat. Fiksoni një gjysmë orë dyshemen, kuptohet pa menduar absolutisht asgjë. Pasaj ashtu si pleqë të vegjël, shkoni në toalet, ulleni prap, më falë. Mos po bëhem tepërt me këto tema? Jo, jo, mësus, kvec, vazhdo, vazhdo. Po sigurisht do vazhdoj, zot pyes ty, brev. O, Ramizalia, nuk foli ajo. Po mbylle, moj, mbylle, mbylle se ma nxorre këtë, mbylle. Muzika. Një kaba me klarinet. Ja, aq, aq, mjafton, mjafton. Ha, pa, pa, pa. Do shkoni për pushime, ha? Do knaqe, do postoni foto, Facebook, Instagram. Tregoja, tregoja, numrin e shasin s'gjithë botës, tregoja. E si do bëni pa njëri tjetrin? Ha, do një njëri ju, ku do një njëri gjatë në botë. O, Zotë.
Si do ta shtyp aty, Rahman? Aaa, ja del zushe, ja del e fort jeti, rrë! Dhe mungoj ky, dialekti ju të pelazg. Po therëm telefonoj zushe, ndash në fix, ndash në vol. Të lutem, telekomina, mund t'a futësht në shpi, se nuk më mjafton vetëm zëryt. Duat lidhemi në Skype. Ty ve zushe, Python, lejt dunit, me ma instalu nuk e lo. Thuaj, thuaj, edhe Ladioni dhe ty bes thuaj, aman! Shpate, Lula. Unë ju se. Më duke që e fitova një iPad lojsh për plyse. Oh my god, I mean, wow. Shush, kur s'kom besun që se sënë? A mu qëto sënë ko kam for real? E gëzofsh. Qëra po bëm? Një sekund nës. Do t'i pish gjitha? Oh, një se. Nuk e lo pa e fitu edhe golfen. Sot preu ka du më mdojt zëmbra për i venit si si... Bleta për i kafazit! Seriozisht, gjitha du t'i pish? E po njëse, ta shtu i kena qel. Boti, prap ke veshur ta kate mija? Jo, bre. Janë të Elisabetës. Mirë. Jo, jo, as mirë. Asgjë. Asgjë. Muzika. Hajde, hajde. Na e bëj qika të kadecën e mbylljes. Më prit të këbari, në kjo të se i do lekët. Kolege, më falë, mund të flasim pak jashtë bashkë. Personazh filmash. Ja, dola. Kthehemi shpejt, mos kopjoni. Falë. Kam përshtypjen, kolege, se kjo ora e fundit duhet të shkonte pak më e lehtë. Si më lehtë? Po, e ke parasysh, është ora e fundit, ishte pak më relaksuar. Por nesër çfarë do të bëjnë këta? Si do të jetojnë? Çfarë punë do bëjnë? Do pak djatë? Apo të futen në www.portalpune.com? E di se si do shuti. Ti do të ngadalt, ndërsa unë i dua aktiv. O, Alfred, të qova për të pirë kafe, apo për të marrë regjistrin? Apo regjistri... Edhe unë po menojshë për qa kam dalë, për qa kam dalë. Edhe i futaj kafe, po më shion dhe... A mund t'i futësh dhe një regjistr, po deshe? Po, jo. Profe? Mjerë? Qera ta. Ese, kolege, më dëgjoni, është... Kolegj privat këtë, këta në zënë së tuk paguajnë lek për të mbaru këtë shkollë, nga këta lek jetojmë, ne, kujti bëhet vone kolege, sa do mësojnë, qa do bëjnë nesër pas nesër. Ky është problemim. Unë mendova që ti më thrite këtu për të më pohuar se më dashuron, por sa për këto që the? Adios, amor! Adios, adios, adios. Profesori historisë më tha, Jana kam përshtypjen që kjo orë duhet kalon të më letë. Për çfarë të kalon dhe më letë? Ku është gabimi im këtu? A imi në shkollë? A do të bëjmë sim? Ha? Apo, me gjise, tani që po e mendoj, kolegu ka shumë drejtë. Vapshi të gjithë në djallë. E di çfarë uroj për ju? Të zvarriteni në për koridoret e asistencës sociale. Pushimet mbara, ditë në mirë. Shë që kjo po bashkunden, ha? Më dhe gojën ti. Stop. Shumë shumë O, i dirë? Ki dalë shumë shpejt, nuk kam rrimet marë. Mirë. O, Liro, mos është pak shumë e egrë kjo skena? Hajë, përse së është punë për të vijtë nga këto zemë. Ha? Rops! Hajë, qëtësi, qëtësi! Hajë, shkojnë dhe njerë! Gati! 5! 4! Valter, Valter, vish pak se që të katëmarin e komën të tërë, shtu vish pak të dhe. A jepi, batrush jepi, jepi, jepi! Vashdo. E gati, falderi që e qi, një dhelen! 5, 4, 3, 2! Profesori historisë më tha, Jana, kam përshtypjen që kjo orë duhet kalon të më letë. Më falë, me ty e kam. Për çfarë duhet kaloj më lehtë? A jemi në shkollë këtu, ha?
Ku është gabimi im këtu? Më fal, ë? Jo, jo. Shkollë po deshë në Mosri, kjo është shkolla Digitalbit, kështu që së ndroj me asë një. Shumë duhem e dhe respektojmë. Po bra. Jeta më dorë, prilë. Da, kërti, da, kërti, da, në zemër, e së të birën. Së të birën. Merë që i kërë këtë birën. Që e kërë këtë birën, zotë, në rafë? Që? E, më që le guenë? Poj. Poj se jetë u birën. Na, merë kërë. Ande. Dhe në gjysë, ca u jam atë malë e vojtë, këuuu, zëtë. Ja, dhe linda. Para? Para botës. O, zëtë, atë pa kamerë. Ku e dinë? O, zëtë. O, në zëtë. Kë anë ndalën gjithë. Kë pa anë në kështë përre. Ska, që ka e shkrujt me. O, në që da se në gjithë. Ska, jo, njëse. Ale kështë që shumë të pokë që në rrë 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 si kamerë, rrë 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 Të qeshe edhe juve se njeri në këj qeshe të punë. Kjo është për ima? Pa kërë të e fare. Fare, fare. E ti si blet. Bajza e luranë. Bajza e luranë. Që qërë zotin? Si e? Ha ha ha!
Loran, që është anë oma se mazeti që të pia se shumë mirë ke lujtë Allah. Pa, se nga pa ty s'ke në gjotë, të sotë të marazit. Falim dhe shumë për këtë sezon, që të qështë të sanë ashme e qështë dushke, ja. Shumë falim dhe. Përvesh si i gjotë tje dhe i matë. Falim dhe i që për e matë. Këtë janë dhe të mba? Hey. Yes, perfect. If you got fuson në kuçë dhe at fuson tjetër, po çfarë bëj aty më? Po kuçë do shkish. Zeza. Kamionet e me të shkumet nejnë, duron të Alfredin një një mujë. Jo, yeah, nuk ka nëve me jam, mjafton, edhe të kalosht të t'i burit dreke dhe fajnë. Ja, dhe të zakë, se muzikë që t'yshë në kena po mëti. Ja, me të gëllë shumë. Jo, t'ket një farim dhe thash edhe jere, pa unë buktona, bëja, buktona Alfredi që më tëmë, i kjerë gëllë shi. Ha, e së shumë e gjatë që ke letra e? Shkoli. Nalë, që e producent? Ore panuen mo. Jemë shpinë kët. Jemë shpinë kët. Ja këtu, ja këtu. Domethën, ç'është më çfarë? Nisësh edhe këtu, po ç'kam dëgjojnë vesh edhe një herë. A blen, ndaj pak në mes. Ç'është kjo e vërtetë mo? Ço po dëgjoj vesh ato? E Manuel. Nuk të flasësh ti. Po, as fjalë. Dhe që s'ka as birë. S'ka as birë. Që të ja... Dhe të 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 të... Le pak se na vinë mis gjatë epizode. Se i lena të shku, le e bi kongë le ti. Duash mi. Du pak e të kumë të kuqën ti. Hajde goti! Prova të veni! Të veni. Lyra e ka thonë, kë? A dhe nisi dhe kështë. Lyra, këma më kështë. Lyra... 3, 2... Se dhe më bërë, apo, dhe më bërë gjanë atë qishë. Qëtë akot, dhe të më bërë gjanë. Po jo, për nga këmë e këtë qeve në dhe Shprem, nëse ti e merë informatë edhe përshë. Shko me gjej? Se mi bukur, ha? Tashti, janis me... Se to me nuk bukur.
Cut!